imi e ka tregon diçka. E ka dhuru Ubejdin. Se thot kur isha më e vogël, unë i shkojsha po, unë i shkojsha si klysh. Mrapa. Por kur u rritem u bam shoqe thot. Ai ishte në lidhje me Drita Kosturin? Dritën Kosturi e kishte të fejume. Ishte i fejume Drita Kosturin dhe do të martoheshin shpejt, më thanë. Ishin tre vdekje që ndodhen më në tre vjetëve. Dhe vdekje shumë të dhimshme, ndër më të dhimshme të cilave është vdekja Muzafirit. Që unë sot i gjithë ditën kur e kujtoj,